seancës së radhës të Kuvendit të Kosovës, a do të ketë zgjidhje nesër? Nesër do të ketë seancë dhe do të vendoset prapë për kryetarin e Kuvendit, në këtë rast për... Me epilog pozitiv ose jo? Po tash nuk e di, por prapë do të vendoset për mandat për kryetarin e Kuvendit, në këtë rast zonin Albulina Haxhiu, dhe po shpresoj në reflektim të opozitës për shkak se me kushtetut ky pozicion i takon fituesit, ndërsa nën kryetarët, në këtë rast, nën kryetarët i takojnë opozitës të gjitha formacioneve politike dhe ata votojnë në pako. Andaj unë besoj që duhet të përfundoj edhe çështja e kryetarit, por edhe çështja nën kryetarëve, sepse janë të rëndësishëm, mos them pothuajse ndoshta jo sa kryetari, por afër tij. Të domosdoshëm, absolutisht po. Bashkë me mua në studio, kolegët gazetarë dhe komentatorë, nisur me zotin Fidan Rama. Zoti Rama, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur në studion e Politikos. Kam kënaqësinë që sot të debatojmë së bashku, sepse ky është momenti i duhur, sepse ka një audiencë shumë të madhe dhe ka shumë pyetje të cilat meritojnë një përgjigje. Besoj që sot do t'i kemi apo jo? Patjetër, mirë mbrëma. Kushtrim, faleminderit. Edhe unë me gjasi me Faili edhe Arbri jam debati parë pas zgjedhjeve, ndoket edhe njëkam qenë me dhe të shkurt. Që ti ke pritur këtë certifikimin edhe kështu? Po, vetëm sa më zgjedhur deputetët, që më kanë ngarë, kështu që faleminderit shumë. Bashkë me mua dhe me juve, zonja zotri, në studion e Politikos jam me një zotri që prodhon goxha shumë debate dhe periudhës fundit është aktive dhe i dashur e njohur për juve, zoti Sadik Zeqiri. Mirë mbrëma, zoti Zeqiri, mirë se ke ardhur. Mirë mbrëma, faleminderit për Politikos. E kisha një lloj parandjenje që sot do ta kesh këtë momentin për ta sfiduar, sidomos zotin Bajqinovci, por pse jo, edhe zoti Rexha, apo jo? Po Bajqinovci me votat që i ka marrë, e ka një komoditet të garantuar që mund të kandidojë edhe për kryetar